Shijak. Do shesim shtëpi edhe dyqan në Shijak. Jemi në lagjen popullore Shijak, jemi përballë shkollës Lidhja Prizrenit. Doktor Gjoni. Po, doktor Afrim, hajde. 210 milion lek do shitet kjo vila e cila disponon dyqan, disponon 283 metra katror ndërtim dhe 263 metra katror Trull. konstruuar. Super, gjithë kjo pronë. Ti ujmi sy, shpejt e shpejt, sepse nuk na përshtatet dhe koha. Pa tjetër. Tu, doktor Gjoni, tu, kjo është pjesa e oborrit, Super. që mund të parkosh edhe makinë. Po edhe makinë. Kemi një pus Ki 13 metra e thellë ishte ki. Atëre. Ujë, ujë 24 orë. Që t'ja tregojmë tyreve. Urdhëro pak. Hajde pak, doktor Gjoni. Kjo është bajo, kjo është saldeje. Është depo e para për depo. Shpejt e shpejt kjo është Salde. kuzhina. Atëherë, nisi. Shpejt e shpejt. Tu ka depo përsëri. Është gjithë kjo. Pra, po, valla, për katin e parë që kemi 4 dhoma gjumi, 4 dhoma, ha? 4 dhoma gjithsej. Dhoma shpejt e shpejt. Dhoma plot. Bajo, gjitha ne, po, ja, ta qizim e këte këtu. Bajo i kemi. Me spote, tavane të Kemi varune. kostume, kemi luksoze. Bajë tre, ujë dritë 24 orë, dhoma tjetër prap. Do njëtëmi në katin e dytë që t'ja tregojmë qytetarëve, Depo prap këtu. të Po. gjithë qytetarëve Korridori, që të na ndjekin tamam. korridori shpërndan dhomat. Ore, 210 milion lek e keni okazion, sepse keni gjithë edhe dyqanin, dyqanin bre ja. Po dyqani përballë shkollave? Është punë ndërtume. Po, bëhet nami këtu. Është kancelari e ndërtume. Po po, është gjithë atë e tregoj. Hajde po. doktor Gjoni. Po e shkallët nga jashtë për Hajde, hajde. Po doktor Afrimi. Jepi. Shkallët pas ka nga jashtë për dy Me- vjezër ose dy bazanerë. Po, me granit o bosi, me granit, me granit o burr. Këto është për dy vëllezër ose dy baçanegër. Sa bukur është. Ka verand, balkon. Shi punimet nga jashtë. Shikojini. Dy anët keni balkon ju së shtëpisë. Është me të vërtet vilë, me pak fjalë. Gjithë ky korridor këtu, Po? shpërndan dhomat, këtu ke dhomë pritje, dhomë ndenje me gjithë kuzhinë e gatimit. Edhe kuzhina patjetër. Është e madhe, shumë e madhe. Çdo gjë është e re. Punime shumë të mira. Këtu kemi njërin nga dhomat e gjumit. Aha. Shitet siç është në video. Këtu kemi dhomën tjetër është me balkon, me derën balkon. Kemi edhe balkon atje më tonë, s'ka hapim. Aha. Kemi para banjë banjën, Këtu kemi për kat tret. për kat tre shkallë. Ti që do me bo tre kate, Pak zësh. tu. Kemi banjën, para banjë banjën. Pra, çdo gjë e kemi me Dokumenta. me dokumenta. 210 milion lekë sot pronari për këtë shtëpi. Ju përshëndesim. Hajde.